Jemi këtu bashkë në studio, tani është koha për bisedën e fundit për sot, siç e kuptuat është Kafja Express, ku bashkë me neve ftuar është disenjatorja e njohur të Uta Matoshi Duriçi, me cilën do të flasim për përditshmërinë e saj, por jo vetëm, sepse kemi më fol edhe për punën e madhe që e ka bërë gjatë këtyre muajve të fundit, ka qenë vazhdimisht në lëvizje sa në Kosovë, sa në Amerikë, pikërisht për faktin që atje kanë hapë edhe atelene dhe janë duke bashkëpunuar edhe me kompani të ndryshme në Amerikë. Për gjitha këto kemi më fol bashkë me Teutën, sepse Teuta tashmë është në studio. Teut, mirëmëngjes. Mirë se na ke ardhur. Kënaqësi që je. Ju tregojmë shikuesve shpanë që kemi parë vajmë që shprej verës se kemi bërë plan të utën me pas amo. Për shkak të angazhimeve të saj kemi pas pa mundur me pas deri tash. Tash po duket pak më e qetë të utë. Po, po ashtu është. Faleminderit që më keni ftu. Është kënaqësi ime me qenë këto sot me juve. Sigurisht, ju më keni përkra gjithherë. Po, nështëta kjo ka qenë koha më e mirë. Nështëta është një kohë ku na jemi pak ma qetë edhe ku e gjejmë vetën, nështëta pak ma shumë. E do në kohë për i tësë me tregu për punën, të rinimi të e bo, të alishë. Te u, të rëgoj Adelina që kështë në vazhdimisht në levizje mes Kosovës dhe Amerikës, të kishëm folë pak për konkretisht, ndërshëta para se me kalu të rutina me nxezit, të këpuna në Amerikë që e kje pas, sepse kje edhe lokalin të gjatje, që është kogja big me pas një lokal në Amerikë, si ka shku puna, se si është ardhë suksesi dhe rinat pikë sa me pas në prezentimin dhe në Amerikë. Me përtit kjo ka qenë ndër, e cila ende nuk besoj që për realizohet. Ne kemi hapë atelien tonë para ndoshta ka një vit e gjysmë, po ndoshta kushtet, rrethana të cilat kemi kalu, e kanë kërku që ne do të pas një hapësin pak ma komodë, një hapësin pak ma gjanë, për ndryshe atelia jo ka qenë e përbashkë me motrën ti me Lirika Matoshi, e cila është në Amerikë, dhe brendi Lirika Matoshi është ma shumë e njohur atje. Kështu që kemi kalu, ndoshta me kohën, këta shtimi duke kaluar me një lokacion të ri, me një hapsir pak matë madhe. Jemi duke i bërë pregaditjet e fundit dhe shumë shpejt do t'i postojmë dhe shtalje vizje, disa fotografi rrëtë, ekspozimit të kreacioneve tona edhe më shumë. Jo pashka su ka përshpandit e Amerika pikrish për ndryshime që janë duke u bë atje, the që ka qenë ndër, për realisht për këto ndër keni punu shumë gjatë, krejt, bashkaresht, ju motrat që merën e me këtë profesion. Por, po du mund dalë pak të sfidat e para. Një vit e gjysë tash këmë kanë kalu, për realisht konsiderot fillimi për juve sepse keni punu fuqeshëm për me depërtu atje. Sigurisht janë gati edhe dit e punë, dhe mendoj që me shumë punë e me shumë përkushtim. Vërtet është një punë shumë e madhe për neve, për mu edhe për gjithë familjen ka qenë ndër e madhe me depërtu në Amerikë, me hapë si të mos një atelje atje. Po besoj, gjanat kanë në rrjedhë mirë, me të vërtet kemi pas përkrahje shumë të madhe prej familjes e prej gjitha tyne që e kanë vlerësu punën tonë. Edhe jemi, do më thanë, sa të ku jemi. Me të vërtet, ne jemi mundu dhe vazhdimisht në tonë të cilin kreacionet të reja, po mundohemi që atje të cilin diçka ma të rej, diçka shumë ma interesant, duke ndërlidhë me brendin e Lirika Matoshit, po besoj që njerëzit kanë me pëlqy edhe punë kanë mecë, mirë, shumë. Që realisht e dim që kreacionet e tua këto kanë janë përqy jashtëzakonisht shumë, po njejtë po konsideruar shumë veçanta edhe në Amerikë. Falë punës edhe detajeve cilat veq i përfshin në gjitha fustanet ose gjitha veshje që realizën? Sigurisht, mundohemi. Unë gjithmonë jam ajo që i përdori disa detaje pak me e vequat punën tonë. Kryesisht kreacionet tonë e në fustanet gjaka. Po përpiqemi që ndoshta në një tarë me tafër të sjedhim edhe një koleksion kështu veshjeve të përditshme. Po të shohim koha çfarë po na sjell. Besoj që do ta mirëpresin edhe këto edhe në Amerikë. Do t'i mirëpresin domethënë koleksionet tona dhe vazhdo të ecin fund varr ashtu qysh po mendojmë. Por jeni rusa do pak prej stresit madh punës, se qysh po të presin në Amerikë, qysh kanë me qenë komentet, qysh kanë me reagu njerëzit për gjithësesh prej ndaj koleksioneve cilat i realizojnë. Që edhe kafën të hut? Po me qenë se është gati një vit e gjysmë që veç jemi mësu ndoshta me njerëz, me komente, me vlerësimet e tyre, kjo ndoshta
këtë koha në ka pregadit në shta pak sa. Sigurisht, gjdo herë është si fillin, në shta edhe kjo levizja e fund të ashtë që kemi bërë, është rritë pak vendi, ku aty ku veç i jemi të i bo pregaditit e fund për me prezentu koleksionet tona. Edhe është interesant, kur dvi njështë edhe t'i shikojnë, t'i preken, t'i vlerësojnë, komentojnë, është sikur se i takon për ejrë parë, gati sikur fillon një pun për i fillimit. Po besoj që ne kemi me dhënë, do më thonë, matë mirën tonë të mundën, që të cilim të shkatë bukur, edhe presim dërshimet e njerëzve. Realisht, Teuta Matushi është një dëshmi e gjallë që veç duhet me punu edhe krejt senet mbrien, sepse gjithmonë gratë e Kosovës janë vlerësu shumë, edhe janë komentu që duhet me dhënë hapsirën sepse kanë talent jashtë zakonshëm. Sigurisht, edhe mu jam shumë falënderuese që kemi pasi për kraje jashtë zakonisht madhe. Të fillu prej te si femën, si vajzë shumë e dashtën e sukseshme, por edhe unë jam me të vërtit ndjek knaqësi, kur e shoh dikon që po arrin, edhe ne do të me përkra. Në fund fundit, ne jemi gjitha femra, do të me përkra njëra tjetrën, sepse vetëm kështu mund të bëjmë diçka të bukur bashkarisht. Të u ta kemi përcjell stilin prej fillimit dhe gjithmonë ke qëndru besnike stilit të ndoshta nuk ke influencu as prej trendeve të reja këto, e aq më pak tash kur edhe ke mundësin me influencu në Amerikë, sa ka qenë e vështirë kjo ndoshta që me pas vullën të u ta matoshit se cili fustan, se cili koleksion. Po ideja për me pas diqme me qenë një veshje e veçantë, dhe më thonë është vetë ajo që ti dush me qenë kreative, originale, në idejt e tua, dhe kjo ndështë atë bënë që njështë me dalu, dhe më thonë, veshjen prej tjirave, se së dijet ka veshje ndryshme, po ato detajet, ato që unë i përdori, dhe më thonë, duke që janë veçanta, janë shumë originale, edhe që nuk i hasim ndështëta. Që ajo është ndështëta që na dalon prej dizajnerve, vishive t'tila. Por cila është sfida më madhe të utë për me imbjetu tregut, sepse the, ka vishje ndryshme, ka ndale dhe disnjatur të ndryshme, sepse ju jeni ndër të parë që keni qenë qysh pas luftës me njëherë, por sa është problem me imbjetu përgjithsisht tregut në Kosovë? Realisht, nëse nisën nga vetja dhe godzon, dhe me thonë, me përdor stilin tënë, detajet që ty dalojnë, gjithmonë duke qenë originalën e ditë tua, gjithmonë duke përdorë, duke eksploru, duke përdorë materialet ndryshme, detaje, pundore. Kjo me ndaj që ndashta e veçanë se cilin, edhe vetëm kështu të me thanë duke qenë sa më originalë, sa më shumë vetë vetja, me ndaj që kishte me pas sukses të gjdo dizajner është tjallë. Duke pas për asyrështë edhe ne si vendi vogël kemi shumë dizajner, po ndashta me ndaj që me kohën, dizajnerët e ri kanë me qenë sa më shumë kreativ, sa më shumë original, sa më shumë veti atyre. Që të ketë sa më shumë kreativitet, është ta gjana ma të bukra, por isi që dikur nuk e kemi pasë. A ti kemi pasë që kohën shumë të mira. Mere, a përdur shëqerë? Po, përdori. A ti mëra pagotës e ki. Te utë, momenta, e dim që vera është shumë ngarkume, sidomos për ty që ki një numër madh klientave besnik, qysh ka qenë vera përgjithsisht për ty? Vera si çdo verë nxehtë, hallako. Edhe kjo verë ishte ashtu. Po, gjithmonë, duke qenë falënderuese për gjithë atyne që e vlerësojnë e pëlqejnë punën tonë, edhe kjo verë, do të thonë, ka qenë një verë shumë e gjallë, jemi mundu, dhe më thonë, me bo matë mirën e mundën, me i pritë gjitha ta njerës që le të vlerësojnë e pëlqim punën tonë. Në përgjithsi punë ka shku mirë, sigurisht ka qenë një ko pak ma e nxeshën, pak ma e ljodhën, po ja kemi dalë. Edhe këtërë kanë shku gjanat mirë, shpresaj t'i presim edhe dhera të ardhshme. Me gjitha që nuk pushën edhe po besoj që me njerë ja angazhu për koleksionin e rodhës, e gëmë këtë përshtypje, qka i të bunuar shonjës. Unë, sa po përgaditëm për koleksionit e rodhës, në duke që, posa ndosha, posa i postojmë duke që nuk është e mjaftushme dhe kam bedi që kam brapa, kështu që gjithmonë përgaditëm për diqka të rej, kështu. Është punë që asisoj që ndështëta kur nuk mjafton, kur nuk duke që ke arrit diri të caku këti e pëlqen. Po, të shohim. Po, do mundal pak tek mëngjezet? Para se mundal tek mëngjezet një pyqësës që më taku shumë më të, me të s'kena bërë më të mua bepë shumë me të utën edhe tanë kjo punë të utë, tanë kjo mund, tanë kjo angazhem.
Pse po heziton për me realizu një sfilat ndo shtatë modhe, ku kishe me prezentu komplet punën tonë, e cila qështë tash është e gjohë, definitivisht? Ndo shtë akove të fundit punë e rriteve sociale, na ka imponu ma shumë, ndo shtë anje farë forme me qenë sa ma shumë të kyqën rrëtë fotografisë, edhe nuk e di, kove të fundit nuk kemi ullë edhe me diskutu ndështë ta pak ma seriosisht punën e sfilatave, duke pas për asyush se sfilata për mendimin tem është diçka që të regon ma shumë, po shpresoj që ndështë ta tashtë dërisat pregaditemi, edhe pse na nuk kemi qenë në sfilata, kështu, dhe më thonë, nuk kemi prezentu koleksion për me sfilatave, na kemi qenë shumë aktual në për sidomos në rrjete sociale, në Instagram, aty zakonisht i postojmë punimet e tona. E di ko ma herët këtë thonë që nuk është infrastruktura ende me thonë të drejtën, ka dhe aty disa ngecje, nështëta nuk kemi hasë në njerës që na kanë letësu, ose kanë qenë shumë profesionalit këtë aspekt, po besoj që tash ka njerës, ka ku do më thonë ku mundesh me bo një organizim të tilë, edhe me shku gjithë që kanë regu, po, ndështëta me përfundimin, ose me pregaditit dhe që jemi duke i bo për New York, e kemi diskutu, dhe më thonë që dikon në pranverë me qenë pse jo dhe një sfilat e vogël në Prishtinë. Po të shohim, shpresoj, punë të shkojnë marë, jënë plane cilat nga njëherë mujnë me shku me marë një kohë pak ma gjatë, po besoj që në një të ardhme të shku të afërt, kemi me mundu me sjellë edhe një sfilat se ju në Prishtinë. Më bo një përshtypje që i përmende fotografit, është bërë ndështëta një loj zavendësimi edhe nuk është bërë ndështëta shumë nevojshme sfilat aty i marë pra syqete sociale edhe fotosesionet me fotografi. I ka hubë ndështëta pak sharmi ose rëndësia që më prezentu për mes me lë koleksion. Jo vetëm të na po dhe në botë. Po, vetë fakti që sot për mes blogereve të ndryshme dhe më ka shumë a shumë efekt. Fotografia sot flet vetë, për shembull një fotosesion flet ndoshta më shumë ose me thënë të drejtën është shpërndarje më e madhe. Është shpërndarje më e madhe, është kohë pak më e shkurt, fokusi më i madh, stresi pak më i vogël, kështu që krejt ato i kemi ndoshta i kemi përmbledh çashtu. Po pse jo, mendoj që edhe sfilata është diçka e bukur, është diçka që thjesht për sapo është më e gjallë. Është shumë e dhëmshme nëse veç i kish kuptuar. Po sigurisht. Po besoj që në të ardhmen kemi qenë prezentë dhe në sfilat. Asë më të poflasim për një punë kaq vjeqore, ja vlenë një parë kurorëzimi i tilë. Shpenë të kofë, të këmë nxezit. Po, më interesej të kofëja, të utës. A jeni jere i më nxezit? Të utë asë gjosh herët, ose e ki kofën të nevojshme gjithësysh me u këfilë? Kofëja është e nevojshme, sigurit shumë për mu. Unë fillej ditën në 7:30, dhe gati këmi për shkollë, thonë ditën fillon herët. Tani vjen kofëja, ja kushtoj vetës një 20 minutës, kur mas krejt asaj zhurme, kur i pregadis mitë me njësë për shkollë, edhe kështo e pini kafe edhe pregadit nga për punë. Që kam boni shumë përshtypje të utë në rjetët sociale, shumë pak fotografit vetës, dhe me thone pata shumë pështirë me gjeni fotografi me të promovu në rjetët sociale. Pse? Oshte vërtet. Përgjizjate, u përshmë kom vetës. Se i shojmë dizinatoret tjera që shumicën fotografisë ndështë e kanë vetën, ose e kanë jashta koleksionit, e pata shumë pështirë me gjeni fotografi. Oshte vërtet. Për vete pak, shumë pak, kohë e kujdes baj, po... Ti thonë në e bukur. Në rëndë parë. Me stelë po. Faleminderit. Sigurisht gjithmonë ajo vëmendja të fëmijët, kur jam me familje, të kretë tjertë e më pënd të vetja, kështu që gjithmonë në besta baterie, zakonisht, edhe nuk kam, kështu që... Nuk postoj rallë e fotografit mijat, në thonë drejtë në dhe s'kam. Kom shumë fotografi në telefon, po shumë i cashtë e fmive, rrëth punës, rrëth familjes edhe, nuk e di me nëmru nështë në telefon, nuk e di e gjitri. Do foto mas emisionit t'i bojmë. Po, po. Që të pak të rherën tjetër t'i kemi në fotografi. Ok, falim dhejë që për majrë një këtë mundësis. Kështë që t'i kam jeve. Te utë, jeta shumë dinamike, definitivisht kove të fundit edhe qysh... Ndështëta me nga tregu që shpoarin me menagju komplet fmit, punën, suksesin, Amerikën, atelet, se në dy vendet ndryshme edhe me distancë shumë të modhe. Me të ndrejtën është kogja e pështirë, po ndështëta dëshira e madhe për këtë punë që e bëj. Motivi, familja, fmit, motrat,
se unë kam një mbështetje shumë të madhe prej motrave të mia. Sigurisht motra e madhe është ajo që e menaxhon atelierin ton. Me qenë se tash jemi rritje me bodi kon 60 veta. Edhe fotografi të rrjetet sociale. Vërtet. Vërtet është një dinamik. Kështu gati çdo ditë. Po, ndoshta dëshira e madhe për me bodi diçka të re, për me bodi diçka të bukur. Nuk mjafton. Kështu që do më thonë, tek familja, tek fëmijë, tek përkraja atyne, tek njerëz që vlerësojnë punën tonë, unë aty e gjej motivimin. Teut, shumë krahasime të pasë në studio. Faleminderit shumë që e gjetë kohën me na u bashku krahas krejt angazhimeve që i ke. Unë thash që kemi pasë shumë qef ka herë me bo këtë intervistë, por që i ardhë koha. Shumë faleminderit për ftesën. Vërtet, ishte një mëngjes shumë i bukur. Faleminderit për kafën. Kemi marrë vëllën Amerikë. Në të shamë ju. Po, pa tjetër. Në story atje. Sigurisht, kështë me qenë knatësi e madhe një pasë edhe atë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për përkrajën, faleminderit për gjitha. Knatësi e veçantë. Na me këto bisedë që fanë për e përfundojmë këto emision për sot, e duke i falinderu krejt shikut që kanë qenë me neve pa diskutim nga ora, 7 deri tash. Edhe nesër ju pret një super emision e prant edhe më sajnë në rritë tona sociale. Njësër kemi Happy Friday, më sajnë në rritë tona sociale. Gjesi i pik të shnatë në Instagram dhe gjesi në të shnatë në Facebook. Më sajnë një asë platformën Gjirafa YouTube, ku i publikojmë gjitha intervizat e materialet që janë pjesë e hashtag Gjesit. Për i falenderojmë edhe butikun Mango, për i falenderojmë edhe Flok Studion, Shemen me vajzat që përkujdesen gjithmonë për studion tonë, pashtu edhe Ekofrutin që na freskon që gjithë kohës në emision. Kemi qenë live në Gjirafa, kemi qenë live në Facebook e emisionin e plotë, sigurisht mund të ndiqni edhe në YouTube. Pas pak. Për që falenderit, shihemi nesër.